Nese aja sonte, s'ka mujtë marrë dhe orë një gjalli dajës vetë. Ama! Santi, qërëve që pak. E kom nërmen, para se mja një sponsorat, kom qef unë e kështu mjë tregu një vec që e kishë marrë njën i babën në Gjermani i bale. Po ta shkën hek vizat, bab! A me gjalli e më 27 vjetë i jashtë, kur se ku po Gjermanin, as televizor. Sa të prozibën nuk i nëzike për pora pasaq. E, kthej ka Astra. E, dhe, pëjshohin dy bura të puth me zvetin. Djali, me babën e vetë. Baba vetë me plesi, vjetër, më steqet. Qëreve djali jem që ishtë duhen vlaznit me zveti. E, jo si jo. Tu mbyt me zveti. Për, që? Për një, që që kashbe? Qashben. Nëse ajo pak më i vogël, po jo për duka kështu, për place, për si sene. Që sa mirë po duon këta vllaznia, ai të menu si vllazën ata. Ata guhëm gu. Vr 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 vr. Mirëmëngjesi. Më fal Armand, ama unë po du mund dose shumë i but, pe du dikon më të egër. Famna pjaçon bojfrendit vetë, frajerit vetë. Më falj, ama unë po du mund do prej teje se shumë i butë. Unë po kam nevojë shumë atë egër, që shaka këty këj. Kujt pi thu mirë më nxezë, rëpë të shifësha. Ka thonë të ndërjetë që pak, atër. Mos pi bje për shmërë, a për të ma egër. Shë ti mirë më nxezë mu, ha? Qarë mirë më nxezë. Po, për të gërëzirë, po. Që? Bale? Se besaj, montajët që kjo, montajët që kjo, babuka. Mazlëm, në Gjakov. Baca mazlëm. Po t'i jopin... Në qashri. Po. Pi gjenë 400 euro. Në top. Ojrëm do këtë i dhënë jo, ha? Në Gjakov, zikë. Euro. 400 euro, pi gjenë në tokë. Edhe, po t'firë, gruja, po të shkrum gruja. Që di një gjakov. Mazlëm, po më duen 200 euro. Mas një ore, po të vjen një mesaj prej një shokët. Mazlëm, mësë i kibe 100 euro. Sa të jesin në gjep ty? A e në të e provoku pasin mazlëm, a e dirë matematikën po. 400 edhe dy mesajra pa i ledzu. Po. Pësa, a i ke po. E dhe që kanë, po. Kështë, a... Mua... Shka thash, babu, shka thash? E, kjo është anglisht, po që unë e pjallë për këthej me njerën. E, vullivu, ojshë, kështë unë e frangisht, ashtë e po, njo. A little boy, po. Pe pyt një djali i vogët babën e vetë. Qka ka në mes të konve të nëmës, të mamit? E, re djali jem. Parojsa. Paroj sa djoll jem. Edhe pe vet djoll ja, pe të babën. E, qka është mes konve tuja? Qka ki mes konve tuja, pe të baba jem? E, tha qelci i parojsës, i gjenetit. Ane bre baba jem, qëre një advice. Kshil. O, një kshil. Një kshil për të allo, djolli, babës. Folj me djolli jem. Tha me mgu mu, tha, e ndrën, tha, qatë brov, tha, se këshia i kesh qelë, tha. Kjo i bjen që? Se për këthej, ja, nuk. Ja, se kësë antionas një këptane, po do të një për këti. Po del, drenisohu në Gjakovë me një femën. Au. Po, po, që me nëve ti. Së ndodhë kjo, rrallë. Pjallësësit. Rrallë. Shqiptarje, ma mirë me zveti se me në ardhë halkë. Po, e ku më posë një shokë, anë e këne. Po, mo, bre, thash se këj shikë, anë e këne. Kësh, ti qinë halkë. Po, dhe, vjen të këshpa lidhë, po, qka, na, dhe, qakë si kemë. Vjen të këshpa lidhë. Drenit soku në Gjakov me një femën, edhe po nisën për motel. Rrugës për nolët në barnatore me ble vjogër. Edhe, pja bërë në falë, një vjogër, bradin, tha se më dhe i latë pak për rrugës anë e këne dhe që 7 vjetë jam me që të femën. Një vjogër, 10 euro. 10 euro. Bërnaturja Gjakovës. Dhe një cokët. Që aty pak ma poshtë kënë ka 5. Shko bleje, hajtë të qijem, lërështë.
5 euro dhe nuk jenë original, po. Po. Pak ma poshtë aty, dy banatore ma poshtë, kënë ka 5 euro. Shkop lije, qita qënë që ajo. Hajde që jim lërësht. E, që ky mesaj shumë interesant. Jam i martuar, prej 20 vitesh, me gruan zihemi shpesh. Dhe sa her zihemi ajo thret 4 lezrit e saj, që vinë me avion nga Evropa. Vinë, më rafin, më nëzinë mirë, e mirë edhe ikim prapë. Do më thonë, që vita e bojnë edhe shkojnë prapë. Ta shky, po lypë ndimë. Po që qëfar ndihme? Mirë po, problemë është si gruja ja u pret biletat me kartën timet kreditit. Gruja i thirë loznit. Allo, apo nisni? Po që shtar që janë zeri biletat? Kjo janë zeri biletat me kartë burit vetë. Edhe ata normal që vinë, pelesh, edhe rrinë pak shpit vetë, aty e shumë, edhe rrinë mirë të po. Ju lutem, kam nevoj për mendimin tuaj. A di ndo njeri prej jush ndo një lidhje, linje, avion është të lirë se më grinë nga lekët. Isha konaj, naj agencion që i kam biletat ma lirë, se në nërma që i shku paret. Qërë. Ose cili shtet jep dokumenta ma kolaj që tu afrohemi ne më ofra tëre. Ishe cili shtetë në Evropë, jep Italia për shemë, jep ma letë dokumentat, këta e në Zvicër, këta me shkua të që sërë për lot këj me grune vetë, Laznia me fosë mangatë, me orë me rejkëto. Po, të pak të në t'ju paguj trenin se është më lirë, Selimi, në fundë. E mërë të thire Selimin, ti ka zëjtë që ka do të me bo. Më është me di që akome i thonë, hajë sa në tjonë, se ti e evliho, i thujnë evliho këta që i parashikojnë zene. Të kesha parashiku sanë, është akon ma mirë. Selim, po që të bëtha tim? O, zëtë bëtha! Jemi në emision, rrubi blokët kur dënë vetë, në ka arë mesajji. Po, në gëmë ti mu, ju, a bënë me folë si në Kosovë, lo? Ja. A, po, normal, pas ka shukë të Kosovës atje. Po të në Shqipnije, po. A pas ke biznes me të Kosovës bashkë. E ti pëdishe, pra, dialektin e Kosovës. S'kini nevoj me mundzon me grunë, se këta thujnë zihemi, po. Ti në zine qije, edhe kur njëtën tone vlaznit nuk jashe. A pas ke fillu që ashtu, a? Qka? I ka po blok me vlazni, me ketas nuk po folë më mëllë. Qatë këmë thonë, Meselim? Hajde zemre eme, mësëm që më kësi me zonë, du me të po, happy. Ciao. E, u kry me Selimin, edhe një e paskëm. Prishtinalia dhe Trenisoku shkojnë diskotek. Se ti pëmenen që vishë me Gjakovarë. Jo, lo, kamarieri për vitë. Qka e një me pi djema, Prishtinalia? Jack Daniels me Coca-Cola. E ti? Hamdi miftari një fondë. Jack Daniels.